Parlamenti Europian merr vendimin e papritur. Seancat e të mërkurës dhe të enjtes të Parlamentit Europian do të anullojnë për shkak të frikës nga koronavirusi. Ky është vendimi i zyrtarëve Europian si mas parandaluse për përhapjen e virusit. Këto seanca ishin parashikuar të zhvilloheshin në Strasburg, por ato u zhvendosën në Bruxelles. Gjatë seancës së nesërme, pritet të diskutohet mbi situatën e emigrantëve në kufirin greko-turk, por nuk do të merret asnjë vendim. Thuajse çdo shteti i Europës është i prekur nga koronavirusi, ku ka patur dhe shumë viktima. Në Itali është regjistruar numri më i madh i të vdekurve, ndërkohë që ditën e sotme janë konfirmuar dhe dy rastet e para me koronavirus në Shqipëri.